Gjendemi pranë kombinatit metalurgjik Jugohrom, i cili u mbyll para dy muajsh për të hapur përsëri tani me 1 mars. Burimet tona nga brenda na thonë se furat vetëm se kanë filluar të nxehen dhe shumë shpejt pritet që gjaqet të tymosin në ambientin e pologut. Ndërsa, nëse ka vendosur filtra apo nuk ka vendosur, ende nuk kemi prononcim nga udhëheqësia e këtij kombinati. Disa thonë se janë në udhtim zyrtar, e disa të tjerë nuk prononcohen para kamerës së televizionit 21. Pëndorët gjonorët e hershme të mëngjesit po hynë në kombinat duke nisur me përgatitjet për fillimin e punës. Nga ana tjetër, shoqatat për mbrojtjen e ambientit jetësor janë kundër fillimit të punës së këtij kombinati. Gëzim Qahili nga Lëvizja Eko Guerilla thot se me rihapjen e kombinatit pa vendosjen e filtrave, vetëm se vihet në rrezik shëndeti i qytetarëve. Ai paralajmëron se nuk do të rinë duar kryq por do të reagojnë, duke mos përjashtuar edhe protesta. Besoj se me rihapjen e fabrikës, qeveria po subvencionon vdekjen e qytetarëve të Tetovës, gjë që të cilën ne nuk do ta lejojmë. Mënyra se si do të organizohemi, ngelet të shihet, ajo që dihet është se do të organizojmë përsëri protesta, aktivitetet tjera, me qëllim që mos të lejojmë që të vazhdojt në me dhënë kjo fabrikë të ndotë qytetin e Tetovës. Narta Kasa Iseni nga shoqata nëna dhe fëmija thotë se Jugohrom për i hapet pa vendosjen e filtrave. Kemi në me thonë informacion se ata kanë filluar përgatitjet për punë. Besojmë që punën e kanë filluar pa instalimin e filtrave, sepse është e pa mundur instalimi i atyre filtrave të bëhet për 2 muaj ko. Mirë po ne kemi ndjekur nga afër, pothuaj se në shumë ditë të javës, kombinatin dhe çka është zhvilluar rreth ti, kombinati dhe më thënë nuk ka pas aktivitetet të tila ndërtimore në veçanti, apo ndo një pun tjetër teknike në vetë fabrikën. E as qytetarët nuk e shohin si të arsyeshme hapja në Jugohromit pa vendosjen e filtrave. Pavarësisht analizave, qytetarët vazhdojnë të pohojnë se faktori kryesor i ndotjes e ajrit është Jugohrom. Ajri ka qenë momentalisht ma impasër, për rastë nuk e ditë për shina dhe koha, për Jugohromit gjithmonë ka konë në ndotja, e normal, duhet të mbilu. Nuk duhet të filluhet punoj Jugohromit, deri sa ti vjen ato filtra që duhet, pa qeter duhet, e domosdoshma është. Si pas një analize të publikuar nga shoqata Eko Guerilla me mbylljen e përkohshme të kombinatit Jugohrom, ka pasur ullje të ndotjes për 40%. Nga Ministria e Mjedisit Jetësor theksuan për televizionin 21 se ekipi i tyre inspektimit është në teren dhe ende nuk kanë dieni se çfarë kushte për punë janë përmbushur nga Jugohromi. Ata thanë se pas konstatimit me ekipin e inspektoriatit do të japin përgjigje më konkrete.